Universiteti Shtetëror i Tetovës respektivisht Fakulteti Filologjik në vigjilje të aktiviteteve për shënimin e përvjetorit të 19 të ligjëratave të para organizoi konferencën shkencore ndërkombëtare Veprimtaria shkencore dhe arsimore e profesor Fadil Sulejmanit. Kjo konferencë shkencore është ngjarje më e madhe në historinë e veprimtarisë edukativo-arsimore të këtij institucioni, sepse në këtë aktivitet studiues të njohur nuk do të referohen thjesht për veprimtarinë shkencore të rektorit historik të Universitetit të Tetovës, por besoj në punimet e saj do të ndriçohet personaliteti i tërësishëm i profesor Fadil Sulejmanit, i cili në veprën e tij të mbar shqiptarinë u shëndrua në institucion të pathyeshëm arsimor, tha rektori Vullnet Ameti dhe vazhdoi. Prandaj më lejoni që me këtë rast në emër të udhëheqësisë universitetit të përgëzoj stafin mësimdhënës të Fakultetit Filologjik në krye me dekanin docent doktor Fatmir Sulejmanin për organizimin e konferencës shkencore ndërkombëtare me temë veprimtaria arsimore dhe shkencore profesor Fadil Sulejmanit. Eveniment ky që edhe zyrtarisht hap agjendën aktiviteteve për shënimin e përvjetorit të 19 të ligjëratave të para të universitetit tonë. Kontributi dhe veprimtaria arsimore dhe shkencore e rektorit të parë të Universitetit të Tetovës mbetet e pakrahasueshme, madje jashtë zakonshme, duke pasur parasysh rrethanat e kohës kur veproi ai. Vendosmëria, guximi intelektual dhe burëria ishin virtytet e personalitetit të tij. Në këto dy dekada të kaluara në jetën shoqërore në Republikën e Maqedonisë, asnjë personalitet tjetër nuk zhvilloi aktivitet më të ngjeshur dhe më të pasur se profesor dr. Fadil Sulejmani. Ai qëndroi i paepur deri në fund idealit të tij për arsimimin e gjeneratave të reja, pavarësisht se shumë herë u vunë shenjestë të qarqeve pushtetare të së kaluarës, që me çdo kusht dëshironin ta pengonin arsimimi i Shqip në Maqedoni. Për jetën dhe veprën e profesor Fadil Sulejmanit foli dekani Fakultetit Filologjik Fatmir Sulejmani. Historia një shumë njerëz që kanë bërë dhe bëjnë vepra të mëdha, për janë tralla ta që u vënë vul kohrave me vepra të pavdekshme të rëndësisë veçantë si kjo profesor Fadilit, personaliteti që me aktin e themelimit të këtij tempulli kur urzoi ideale çekullore dhe bëri realitet ëndrrën e mira pishtarëve të arsimit që ikën si qelë nga kjo botë pa pasur fatin t'i gëzojnë ditës së sotme. Profesor Fadil Sulejmani u lind më 5 dhjetor të vitit 1940 në Bozovc, ku kreu filloren për të vazhduar më pas shkollimin dhe studimet në Tetov, Prizren, Prishtinë, Beograd, Itali e Gjermani, për herë i dalluar, për herë ndër studiosit dhe studentët më të vyeshëm. I tillë që edhe në studimet dhe specializimet postdoktorale në qendra të rëndësishme universitare vendore dhe evropiane. Fjalë rasti mbajti edhe njëri prej miqve më të mirë të profesor Fadil Sulejmanit dhe njëri prej miqve më të mirë të Universitetit të Tetovës që nga themelimi e deri më sot, zotri Lazim Destani. Si njëri shumë i afërt me Fadilin, ju falemenderoj ju iniciatorëve të kësaj konference shkencore, si dhe ju studiusve që me kumtesa tuja shkencore po jepni kontribut për të mbajtur lart figurën e shquar të Fadil Sulejmanit, i cili së bashku me mbështesit e ti bën përpjekje të paqmushme për themelimin e universitetit dhe për avancimin e arsimit Shqip në përgjithësi. I uroj punë të mbarë kësaj konference shkencore që i bërin der emrit të themelusit dhe rektorit të parë të këtij universiteti, profesor Fadil Sulejmanit, i cili sa përmbushi një vit që u nda nga jeta. Konferenca gjithashtu e nderon edhe Universitetin e Tetovës, arsimin Shqip dhe familjen e profesor Fadilit. Pas fjalës së rastit, u lexua edhe kumtesa e plot e Lazim Destanit e titulluar Kujtimet e mia me profesorin Fadil Sulejmanin.